Shikues të dashur, në këtë video jam publikua afera e dallavere që jam bojë zadetve të kalume pre onerav të atlas roleplay si Rinar Gjombalaj që është Nardi edhe Maruf Elmazi Arkadi. Rezorti Behari Arbri Agoni gjanë tën kosi në kon të luk kosi me dy viktima. Madje kanë rrit në një pik për me marë rëkonin edhe rotin e serverit tyne. Gjithashtu në video e shini që është Nardi e do serverin e vetë, se s'ka të ru. Shikim të këndshëm. E, masfalë, ja. Masfalë, ja. E, që është ashtu? Me ato që të këmë kalzua? Me të në pas. Vesh pak, e, hi për 2 minuta. O, unë në serveri, atë shiva rëp. Unë në serveri. Unë në lap? Po, bërës. Oh, yes! Oh! U les, mira. Ka zoni si e da me le one. Jo, më stani. Ani, më stakon. Ej, vesh 1 minut, kajem për 2 minuta. Luit e njeri, bop! E kush? E sa qyre, këta që janë staff fort administrativ, a po she, nuk është një skripter beta, për shemë në server si Johnny, që mundet me ndresh ato skripte, enter e këto buga, po kuptan. Bash. Ai është pa i zdin? Ona për shemë në i sen, skriptoj di, ka diçka mo, kam qe për shemë jo me han, që për i vdoj vete njëm të bo skripter jo kështu ashtu, apo kuptan. Oho. Ama që vinanën lojitës, po më qelën dhe të sëja ma. A, i ra funi dhe të sëtë, bravo. Ja që vinanën, rezalë. Unë anë serveri. Në lojë të preke. E në lojë të serveri. Selam aleikum. Aleikum, selam. Në Nardi, në i lojë të serveri. Kështë pëtu serverin? Zdi, Nardi kori të burë serverin e vetë du, zdi u të kori. Ja, fejt. Posh zutin hinë në Nardi, posh zutin. Nëzat për të bëjbëj. Se? Se e po hi. Qaj qoj se qo me një pjave janë? Kari është oj mut jasë qif sharëpt. A e ka rajt me lini kështë ja kom qumë. Dikush, dikush e ka rajt. Qeta është që va banë. Aje hodër mirë ta qësë një avajtë dhe ta qoj FTP-jën. Qëka pëthu e? Ta qësë një avajtë dhe FTP-jën ta qoj. Pa ti garantove për qitë punë unë ta qoj FTP-jën dhe avajtë. Po ta qoj FTP-jën edhe avajtë për të bajtë. Aj qëmi në Facebook. Ti qoj e qëtu po ti qoj? Aj qëmi. Po vështë tani mu në gjoni me më thonë dil pja neje, dil atë nej, dil kënej, se aj mu ma kofër ti notis. Ja, unë atë këmë thiru ne. Në mu kipu, unë kipu unë me gjoni. Ane? Ti thot dishka unë dalë barabart me tije. Ta tërë FTP-ja, e pave? Po, mirë është. A e në FTP-ja, apo të banë? Ja, lo se këmë prapua. Kërru, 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 k